se interesi, por është qashtje respekti. Respekti sot a mari po dopsi, a i tjeti vajti njiste një. Dhe ngellja ko ma fëmi, dhe më flet për burëri. Më flet për lek, dhe s'ka asje në qep. Më flet për makina dhe të babit janë. Më flet për gjera, jo i den nuk e ka ke zili. Zoti ta shtoft o njeri, qa thua ti, jo në duat a di, jo në duat a di. Unë e bëje si të dua, jos mi të resonë, s'farë thoni ju për mua, e unë e bëje si të dua, pjesni ju për mua, femra tua ja unë si dua, e femra jo të pëtë për mua, një natë të bashkaluam dhe për natu në e dua, e për një natu në e dua, unë e bëje si të dua, femra jo të pëtë për mua, se unë e bëje si të dua, se unë e bëje si të dua. Respektoj njerëzit ku je duke unë gjitur, se ata do t'jenë të njerëti ku do jesh duke zbitur. Unë e di shdo të thot respekt, por jë nuk do ata di shdo të thot interes. E kam një familje me treve në zonë, s'jam i talentu në rap, por jam i talentu në jetë. Ku që i pëlqen në të samës letë shkoj, unë handën ti me po jetoj, do t'a jetoj zhuar ku se ti në gjumë. Vet shumë, osa shumë, bolë se na qave trapin. Unë i bëj vebra, kurse ti poezi. Po ta ti shonjeri, nuk ka histori në poezi. Unë e bëj e si të dua, jos mi të resonë, s'farë thoni ju për mua, e unë e bëj e si të dua, pjesni ju për mua, femra.